Unë me Marianin njemi jemi miqë shumë të mirë. Dhe më tha Rudin, kam mol të egrë, molla egrë shumë e vogër. Thash, ka ndo njëri parcel, ti këta bëj pjesë të emisionit, jo, tha, ka vetëm i pemë. Një malë, në kruj, dhe në malë, në kruj, po. Pra, e kupton sa e vështirë është ta gjesh atë produktin e pastër, unë këtë po mundohëm, po shkojnë nga Veriu në jug të Shqipërisë, ta gje ku është këj produkti ka që pastër, ka që mirë, dhe ta promovoj, dhe ta edukoj konsumatorin që pikse pari ta haj Shqip, të mbështesi fermerin, dhe dyta të njohi atë produktin e mirë, si dhe t'i bime që kanë, ati që abuzon. Ore, ku e bëni bazarin ju? Ani keni ferma? Oke, ti po. Unë të shpjarime. Unë të shpjarime. Mariani po. Unë duke qenë se levis pak. Po, i merë në për... Po, disa produkte i marë, pasaj shkoj të shpja Mariani. Mariani, duke të vidu të kasim gjithë të derën të ndë. Paska ai shumë prodhim sa për nga përbaluar të gjithë dhe ka. Ja, ne nxjerim në i gjë për shembull në Instagram. E ka rritin e vetë Mariani. Nxjerim në i gjë në Instagram për shembull mollët e egra. Nxjerim neve, po mollët e egra janë një periudhë një muaj. Kupton, vinë mës 2 muaj njerëzit kemi pa moll, po s'ka më, kupton. Më ngacmoj. Lulleshtrydhja e egër, për shumë. Po, lulleshtrydhja. Në kore kore. Lulleshtrydhja. Jo, jo, nuk e haj. Një për një këshu pyetje, sa është lulleshtrydhja në kopshtin tënë? Lulleshtrydhja e egër është shumë e shtrejnë. Lulleshtrydhja e egër. Sa? Se në zërë mblidhet. Është i gjëj që kur ta kapështi, pos ditet ti, e shtyp që kërë vjen. Êshtë taj delikate sa... E di ku isha këtë javë? Kam qenë në puk. Sa folit në puk për përqinit? Për përqinit. Por ato gratë që i mbledhin, vetëm gratë që i në pyll, janë heroina. E disa e vështirë që ishte... E dhe fmi dani, e vështirë. E disa e vështirë që ishte... Shumë vështirë. Të shkoje në, do më thënë, në në ferrat e pemëve të lisit, të pishës, do gërmosh, do njosh më të mirë. Tani, më falë pak, se kemi vetëm një gjithë vogël fare me mikrofonin tënë. Ja, asë gjithë ka mikrofonin, thjesht duhet të këthehet kështu, që të mos kërjoj pak shumë. Për i thonin dhërë këmishën? Pa, edhe ajo, më kërdi. Edhe ajo, se jemi emision me tikë. Për ju se vini mikrofonin, flokë. Për i bjëm që nga Kina. Me thonë, tash vishë me që këndryshë nga fshatë. Shumë e janë gjërat vogra teknike janë. Jo, pra me qimeqimi. Me qimeqimi, jeni për. Shiko, unë duat të djeli diqka tjetër. Mos valë këto produkte... Dyqane, fermat të cilët janë organike, ferma mirëfita organike, mos janë të përësi formë farmacia? Se po i diskutonim pak më për para. Ate që thësht, ne të dyqani edhe ato që nuk kanë, sepse, okej, natyrisht që ne produktet që janë të veçanta, i kemi pak më shtrejt. Pa diskutim, si ku do, që si ka, po. Dhe edhe ato që s'kanë mundësi financiare të ushqenë gjithkohës mirë, kur kanë një problem, një grip, një virus, një smundje, një gjët, direkt vinë dhe trokasin për të marë, qoftë edhe një pulë fshati, ca kocka për tizir, për lëngë, apo në i lëngë bëronice që... Po pra ne këndohemi për shëndetin tonë kër jemi për ushimet organike kër jemi shëmurë. Albane, që farë kam vënëre, Marian, nuk përgjë nësë jam gabim. Ato që nuk i kanë mundësit, thash në... Ata që s'kanë mundësit, hanë më mirë se sa ata që kanë mundësit. Edhe kjo mund tjerë. Ata kujdesin shumë vetën. A i kur merë, thotë, unë duar për shumë një mjaltë mirë të lutën, dhe t'i ku shkon dhe ta, kanë shikon që nuk është një njëri me shumë mundësit, pa i është me kujdesin, sësa pjesa e tjetër. Pjesa e tjetër kujtonë, se unë kam para dhe i gjemi njëherë. Nuk është ajë shumë selektive sa kjo tjetër. Një njëri që nuk ka mundësit, pikë se pari, ka bërë mund të siguroj e to parat, se produkti mirë kushton. Dhe pytë 200 herë, mundohet të ledzoj, të informohet se sa i mirë është realisht ai produkti dhe sa cilësor është që ti pa jep. Ndërsa, ai që ka një të ardhur të mirë ekonomike, i bje dhe shkurt, unë gjej vend tjetër ku ta blej. Okej. Mua kjo më ka rezultuar. Po, kjo më ka bërë për shtypje. Me gjitha të është edhe risku tjetër, ta ne klasim edhe për një lojë risku, sepse ne jemi të dhënë për të shkuar për të marrë të produktet naturale, të cilat janë pra nga ferma naturale, ose nga fermer të ndryshëm. Nuk po them nga ferma cilat janë stabilimentet të mirë filta që kanë dyqane e tjere tjere, por të i bje për shumë rrugës Arbanës dhe ke shumë fermer të cilat darin buzë rrugës dhe shesin produktet e veta që kanë aty. Tani, sa të sikur ta janë këto, se është edhe kjo qështja tjetër, nëse pula është e infektuar apo jo, ku e di unë se si është bërë? Ose qumështi, kemi padur vitin e galuar në këtë studio, një debat jashtë zakonshëm që është bërë edhe viral në politet sociale për vezën naturale, sepse një ekspert që këshim të fëtuar tha unë, personalisht ta vezën, e fshatarit nuk e blej. Ja të të themë unë.
As qumë. Është rreziku antibiotikut. Të them, jo, është më shumë salmonella të pula. Salmonella po te veza është antibiotik. Po, edhe salmonella është një rrezik shumë i lartë. Domethënë, të blesh pul fshati në trotuar ose në te një fshatar, kështu që ka 10-20 pula, është për vërtet rrezik. Po pse? Është rrezik sepse ai si ka ruajtur. Ai nuk e din. Nuk e din që kjo pula ka një infeksion, një smundje, një salmonel, nuk e din, nuk din. Pra, është kontroll i vetë. Jo, nuk e ka kontrolluar. Se ka 20 pula, 50 pula, nuk ka mundësi të shkojë të kontrolloj. Një stabiliment i madh pastaj. Normalisht që do ta kontrolloj sepse ka veterinerin, ka kontrollin veterinar. Ka gjitha i ka gjithë. Pa, nuk ka natyral kontrollit. Jo, natyral, po pulat që rrisim ne, që i ka natyrë. Po mi më ti e një, s'kan... Po jo, nuk janë vetëm mund, se ka, njof, njërës që kanë stabilimentet mëdhaja me pula, që janë të detyruar, të kenë veterinerin kokat, jese pula është delikate, të ngordhi një, të iku gjithë tufa. Një influenca aviare të ikë një gjithë kapanoni. Dhe nuk mund të zbash kosto që të tiki gjithë tufa 5.000 pula për se s'da pagush veterinerin, da pagush se zbanë. Po mirë, ne si konsumator tani si ti zgjedhim produktet duke mos pasur edhe këtë sigurinë. Atëherë, pra, që të kemi certifikatën. Po ju them, të jemi vetëm të paketuar në një mënyrë të caktuar. Nuk mund të blesh vezën te fshatari me kova që e mban në diell 40 gradë, nuk ti nuk e ke fare asnjë lloj informacioni tek ajo vezë. Dhe një person që del sot këtu nesër atje ti nuk kurse kur është diçka një ferm, do shkosh ke ferma, kupton, ti e di ku është ferma. Po. E di, nuk ai nuk e lan mendja të Hymburg të se s'do të bëj. Ja se s'ka abuzime, po ne duhet të edukohemi, po pra. Ne duhet të edukohemi, të marrim atë gjën që është e kontrolluar dhe e certifikuar, një biznes i regjistruar që i shkon në inspektori AKU-s, po. Që ka një veterinar aty. Sa funksionon inspektori AKU-s? Shkojnë ku inspektorët edhe ajo është rrisk. Po këtë e di. Jemi të shkatë. Shumë që s'duhet ishin trek. Për momentin në Shqipëri ka një skandal tjetër. Që është? Që mishi në dyqanet e mishit është pa vullën e veterinerit. Kudo? Jo, kudo. Kam atë kudo. Po. Jo, është kudo. Për më është skandal. Mbasë është shitur pjesa e parë me vullë. Ti tani, atëherë, unë bëra para dy ditësh një lajm që janë infektuar 11 njerëz me bruxelozë. Se nuk janë infektuar, sepse Ministria e Bujqësisë nuk bëri vaksinimi në kohë të bruxelozës të bakterioj e imët. Dhe ndërkohë, çfarë reagimi kemi ne? Pra është vetë Ministria, vetë institucionet përgjegjëse që duhet më sigurojnë mua një produkt të mirë, sepse siguria ushqimore është siguri kombëtare. Këtë duhet ta kuptojnë. Pra ti shkon, bën një tender 1.7 milion euro, nuk e bën vaksinimin, nuk fillon vaksinimin në kohë, infektohet gjëja e gjallë, infektohet ai fermeri, ai bariu, kalon tek njerëzit, pastaj ai më shet qumshin mu sepse nuk e di se bruxeloza ka një problem, nuk dallohet, vetëm kur bëhet aborti që kafsha është mbars. E kuptoj po. Infektohet, ai më shet qumshin mu, unë e pi qumshin, unë infektova. Është skandal, pra, është risk. Nuk kemi çfarë bëjmë, jemi midis kësaj pikpyetje. Jo, më hapi një temp që në 2 minutën e fundit që kemi për këtë pjesë, një gjë që doja të pyesja, për sa i përket pjesës së qumshit, meqë përmendë qumshin. Ka shumë njerëz të cilët preferojnë qumshin në shishet që e marrin tek fshatari. Tani ta marrim ato apo të marrim këtë të fabrikave, se është hall i madh kjo. Nëse e marrim tek fshatari, ti më thua, është çështja e bruxelozës, se bruxeloza kështu. Se ai fabrikave nuk e blen qumshin tek fermerët. Pa, nuk ka stabilimentin për ta pastruar. Ai ka, po, e bën procesin e pasterizimit. Po, pasterizimit që janë ato. Çfarë të them, do të thënë, këtë shija është e anonimi. Unë nuk flas dot se jam konflikt interesi. Se e di çfarë do të them. Sigurinë e ke në market. Sigurinë. Nëse themi sigurinë. Siguri pa kundërshtuar. Jo, them jam konflikt interesi, se po të thash ashtu unë i biqes si përballoj dot, pastaj do vinë gjithë blenë këmu. Se unë kam qumshin e fshatarit futur në shishe qelqi edhe të etiketuar edhe të kontrolluar normalisht. E kontrolluar, certifikuar. Okej. Po jo, unë nuk flas. Është tjetër gjë kur vi në një, le ta themi, në një stabiliment tregtar ku shiten natyrale, sepse unë e marr me mend për shembull që mjaltin e ka të kontrolluar, qumshin ti e ke të kontrolluar, se po e shet. Shkoj te ata fshatar, dhe lagje, mo në lagje kemi fermer që kanë lop ta sjellin qumshin të shtëpia, është dona. Atë rreziku, rreziku ekziston. Ka prap zemër më presoj largon nga Tirana. Ti që nga shishet e plastikës që përdor, që lahen si lahen e futur. Akoma si marrin ka. Ka. Më thën, kjo është një alarm që është vënë shumë kohë përpara dhe duhet ishte hequr dorë nga ky lloj kash që pra pasiguria. Po të kalosh te pazari i ri, shef njerëz me fjalë me bidona në rrugë. Eksakt.
akoma. Ke pa. Po që ajo është shumë rrezik, është rrezik. Pra, është çështje dhe edukimi i konsumatorit pastaj. Pastaj ai është gjithkohës kërkim të një gjëje të mirë. Merr këtë te marketi si ka nuk ka shijen e duhur. Merr këtë tek fermeri në rrugë që është me miliona ngarkesë bakteriale, po i pëlqen shija. Hajde se po e zien një pjesë ngarkesës, po shpërbë. Po prap, po shanonin. Po zjedhin shijen apo cilësinë? Nuk e di. Shija me cilësinë janë paralel, nuk është se janë paralel.